kremtohet në kishën e Shën Todrit në Vlorë Shën Lefteri, episkopi Vlorës. Ceremonia është zhvilluar në praninë të shumë besimtarve ortodoks nga Vlora, ndërsa ishte i praninshëm edhe mitropoliti Beratit, Vlorës dhe Kaninës Ignati, i cili kryesoi edhe liturgjinë hyjnore bashkë me klerikët e qytetit të Vlorës dhe klerikët e ardhur nga Tirana. Administratori i kishës së Shën Todrit në Vlorë, At Konstantin Prifti, ka përshëndetur të gjithë besimtarët ortodoks që u bën pjesë e kësaj ceremonie, duke cilësuar si një ngjarje të veçantë për Vlorën, kremtimin dhe përkujtimin e Shën Lefterit. Sot është një ditë e veçantë për qytetin tonë të Vlorës, që qyteti jonë kremton të shenjtor të madh të kishës sonë, Shën Lefterin, episkopin e Vlorës, i emëruar nga Roma në Iliri, në qytetin e Vlorës. Edhe lutjet tona të dëgjohen tek Zoti, por të padur edhe kisha jonë katedralin me emrin e Shën Lefterit. Bekimi veçantë është që sot ne na nderon mitropoliti jonë i dashur i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, im Zot Ignati, si gjithmonë i pranishëm në qytetin tonë, dhe na jep bekimet. Gjithashtu doja të falenderoja të gjithë klerikët, në veçanti At Anastasin, që shumë herë ka qenë psalt në këto panajrit e kishës, dhe tani e shikojmë klerik i kishës sonë, dhe At Joanin, At Nikolën që ka ardhë nga Tirana, Dhjak Leonida, edhe kori i Bizantin, që falenderojmë në veçanti i Tiranës që ka ardhur në këtë panajir. Falenderoj gjithë besimtarët, Shën Lefteri, na ndihmoft, na bekoft të gjithëve, dhe pasi të merrni na forën në shenjë, të gjithë jeni të ftuar në një koktej tek ambientet e kishës për të marrë dhe bekimet e mitropolitit edhe për të takuar me njëri tjetrin. Gëzuar. Në një intervistë të dhënë për televizionin 6+1 Vlora, mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës Ignat foli rreth figurës së Shën Lefterit, por edhe ndaj gjërave pozitive që ai sillte dhe bënte për njerëzit. Është i pari episkopi i Vlorës në shekullin e ditë. Kohën e përdjekjes atëherë ka perandorët e Romës, ishte perandori Adrian, që dhe në Kreti ka bënë atë udhëshjelësin, të edhe sot eksiston, dhe është dhe jo porta prej mërmeri të Adrianit, atë kohë martirizuar. Pra sot për të kujtim mbamë. Dhe është nga të parë të erotizmor të kisë sonë në filim të përkapjes të fesë së retë kristërimit. Episkopi i Vlorës Shën Lefteri. Lefteri do të thotë liri, i lirë në shpirtë dhe i lirë nga pasionet, i lirë në i liri. Faleminderit. 10 minuta. Barova. Me qenë se ka embrin e lirisë, gratë që janë stanzane, i luten që të kenë një lindje të mirë, të mbarë, gjithmonë. Edhe ne të mëdhej për të gjitha, të na lirojnë nga pasionet, dhe të na stolisë me vërtitër për endia. Kemi një derë të madhë, po, me qenë se ishë në liman në Vlorës, edhe këtu në liman ikonin dhe vinin këto anijet, ata të lundronin në fortuni kërkonin këtu bekimin e Shën Lefterit. Kupton? Bekimin. Edhe ishë pëtonte nga fortuna, nga përmbitja. Ka këto qëllësi. Kështu besimtarët ortodoks të Vlorës kanë kremtuar gjatë kësaj të diele, ditën e Shën Lefterit, episkopit të Vlorës.